Kuvendi i Kosovës umblodh në një seancë solemne në këtë 14 vjetor të shpalljes së pavarësisë. Presidentja Vjosa Osmani, në fjalën e saj, vlerësoi sakrificën e familjes Jashari për liri. Se cila luft i ka heroin të vet. E liria jon e një komandantin Adem Jashari, komandantin ton legendar bashkë me familjen e ti, si udhëhec të kësaj lufte të cilët u bën fli për këtë liri që e gëzojmë sot. Ne do të nderojmë përjetësisht figurën e komandantit Adem Jashari, por edhe të mira dëshmorve të luftës sonë çlirimtare, të cilët i dhan hov për pjekje sonë për çlirim deri në lirin tonë përfundimtare. Kryetarja e shtetit deklaroi ndër të tjera se procesi i dialogut me Serbinë do të përfundojë me njohje reciproke, duke theksuar se tërësia territoriale e Kosovës, sovraniteti dhe rendi kushtetues janë të panegocueshëm. Ndërkohë, partitë opozitare kanë kritikuar fjalën e kryeministrit Albin Kurti si reklam për qeverinë dhe janë larguar nga salla e parlamentit. Do të udhëhecemi nga amaneti i dëshmorëve e nga ëndrat e fëmijëve. Në të njëjtën sallë, 14 vjet më parë, kryeministri i atëhershëm Hashim Thaçi shpalli pavarësinë e Kosovës. Në veshët tonë, unë me nderin dhe privilegjin më të madh, do ta lexoj deklaratën e pavarësisë së Kosovës. Deklarata e pavarësisë u miratua në mënyrë unanime prej 109 deputetëve të pranishëm në sallën e kuvendit, ndërsa 11 deputet përfaqësues të pakicës serbe bojkotuan procedurën e votimit. Konfirmuar se rekomandimet e të dërguarit special të kombëve të dita e sotme u përcoll me disa ceremoni përkujtimore, ku krerat më të lartë të shtetit nderuan figurën e personaliteteve që dhanë kontributin e tyre të çmuar në arritjen e lirisë dhe pavarësisë së shtetit.